Sweden har 5 miljoner, med det sidan ändå balanserat ekonomi är hon, att den där lilla gush med funktionalisering de irinen är potentialit hon naturor de potentialit hon human. Funktionalisering är potentialit mer så att gush de lilla med stimulimin är inis för det här där för det här business. Deri me tani ka qenë shumë e vështirë për një ferim në Kosovë veçanërisht që të transformojnë një ide të vetën biznesi në një realitet të ndërmarrësisë pikërisht për shkak të çasjeve të limituara financiare cilat i ka pasur në të kaluar. Duke pasur çasjen e financa, njerëzit e talentuar do të jenë tani me më të motivuar dhe edhe me shumë të mendojnë për biznes, një të kohë të mendojnë për idejt e tyre inovative, pasi që realizimi këtyre idejve të tyre do tjetë me arritëshëm përmes kësaj për krajët cilën do të kemë. Ne përmes skemës e kontributit financiat, do të duhet të bëjmë diçka shumë shkajtë të nxashme edhe për të mbritur kapacitetet tona teknike dhe profesionale. Në këtë mënyrë mund të shtohet larmia e industrisë dhe konkurrencës brenda Kosovës dhe jashtë saj. Duke shquar 4500 kredite të reja për ndërmarrje të mesme dhe të vogla, në 6 vite të saj të operimit, në efektin e rritjes do të kemi rreth 10.000 biznese të reja. Këto kredit do të rezultojnë me 360 milion euro në financim të ri, i cili do të krijoj rreth 20.000 vende të reja të punës. E ne, nderuar kolegë, në koalicionin qeveritar kena premtuar fushatën elektorale edhe ma shumë, edhe besoj se do të mi qëndruar të të qëndruar atyre premtime që da të kemi të për të investuar edhe vendime në këtë ndërmarrësi. Gjdo vendi punës i cili do të krijohet në Kosovë, do të rriste edhe produkcin vendur, njëtën kohë do të rriste eksportin dhe do të ndikonte në bilancin me pozitiv tregtar cilin sot aktualisht Kosova e ka patisi shumë negativ. Në këtë mënyrë, ekonomia ju do të rritej dhe forcoj, po ashtu si edhe shteti ju, veçanërisht në ofrimin e shërbime më të mira për qytetarët tonë, rritjen e produktit dhe përmirësimin e jetës sociale. Kjo është rruga e zhvillimit real e ekonomik që duhet të ndjek Republika e Kosovës, dhe zhvillimi ekonomik duhet të jetë fakti primar i jetës sonë politike dhe do të vetët i tjilë, veçanërisht për institucionet e Republikës Kosovës dhe për cilë ne cilë të jenë politikë vërës në Kosovës. Në pak, dhe një me tani kemi umër shumë kuha dhe agenda, në gjëra dhe agenda po duke se padrëve shme shpesher, është mirë që mos me humë shumë ku, dhe këto iniciativa cilat i kemi bërë bashkarisht me partnerën dërgëmtar, jenë një pjesë energjisë dhe motivime dhe shpirti tonë inovator si institucionet Republikës Kosovës, si vendur që zbashku me kapitalin tonë human cilin e kemi tjerë zakonshëm, i japëm shpirt të ashtjerojmë këtë shpirt të ndërmarësit, veçan dhe ishte këtë rinjët, dhe njëtën kohë shprej besatimin se zbashku edhe me qeverin nga Republikës Kosovës, Komendi Republikës Kosovës dhe tjetë zdeher në mbështitit të gjdo iniciative që ka për qëllim rritjen e ndërmarësis Kosovë, rritjen e produktit të vendua, rritjen e eksportën Kosovë dhe zhvillimin e papunësis në vendin të.